dhe do ndalesha konkretisht të një pjesë për cilën ta kanë ngritur pretendim se familja Maltezi, pra dhëndri dhe vajza juaj, kanë përballuar shpenzimet tuaja në një mas 468.000 euro dhe 153.000 dollar nga vitit 2014 e deri në vitin 2024, shpenzime këto të deklaruara në ILDKPI dhe që kanë qenë shpenzime duke paguar studiot tuaja ligjore për çështje non grata, çështje shëndetësore tuaja dhe të zonjës suaj, apo edhe të paktën në një rast 2018 mos gaboj ka qenë pushimet. Keni një koment për këtë? Faleminderit për pyetjen. Së pari, po i ndajmë pak. Shpenzimet për kujdesin shtetësor. Sali Berisha ka kursimet e veta të deklaruara qindark për qindark në ILDKPI. Ato kursime nuk është marrë kur me administrimin e tyre, i administron vajza e ti, edhe të mijat, edhe të lidit, vajza e ti, vajza jon, Argita Maltezi. Tani, lidhur me shpenzimet shtetësore, unë duhet të rrëfej një sekret. Në të gjitha rastet në mënyrë absolute, ajo ka marrë një porosi nga unë. Këto shpenzime do t'i marrish nga kursimet e mia. Ajo nuk e ka zbatuar këtë porosi. Ajo ka gjykuar që këto shpenzime t'i përballoj me kursimet e saj. Dhe unë i jam shumë mirënjohës për këtë. Asaj, abi dhe cili do që kanë kontribue. Kjo, ne jemi një familje me solidaritet të madhë familjar, si çdo familje shqiptare. Dhe unë nuk mund them se do të shtyja me tutje këte probleme me fëmijët e mi. Përsa i përket pagesave për avoketrit, ato janë pagesa të cilat janë bërë ashtu si shtuë ti, por duhet kuptoni një gjë. Janë që të gjitha hua të katër personave që janë në procesin e shpalljes non grata nga lobimi korruptiv i Edi Rams, George Sorosit, Meg Gonigal, po jo vetëm atyre, pranë sekretarit shtetit Blinken. Lidhur me në një transfert që ka bërë jam Arber Maltezi me porositë Argita Maltezit e cila nuk ka qenë në Shqipëri, ata i kanë zgjidhur problemin film rapa dhe është çdo gjë në këtë kuadër. Pra, nuk ka në mënyrë absolute asnjë shkelje ligjore. Dhe ata që mendojnë se paska mendojnë se është rishfet solidariteti familjar, ata nuk kanë familje. Ata nuk di që është familja. Ata edhe mund të jenë prind, po prindër nuk janë. Ata mund të jenë nëna babalar, por të tillë se meritojnë. Solidaritet familjar është solidaritet familjar. E rëndësishme në këtë është kjo, na vinë këto para. Dhe Argita Maltezi i ka të deklaruara qindark për qindark në institucionin e ILDKP-s. Aq të deklaruara i ka dhe aq sakta i ka, sa mercenarët e skapit, duke mos pas kërkum të kapen, shkojnë dhe nxjerrin transaksionet të 30 viteve më parë midis Abi Maltezit që aso kohë merri me real estate, dhe biznismenit Damir Fazlić.
se çfarë li dhe vetëm e vetëm për të krijuar lajme në media për një akt 100% normal. Pa asnjë lidhje me klubin Partizani, pa asnjë lidhje me asgjë, por qenje monstrat e fëmijëve tanë, qenjet mirane të skapit,